si të largosh erën e keqe nga këpucët, një sekret I vogël. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një palë këpucë të bukura, elegante, me taka nuk mund të shoqërohen me një aromë të pakëndshme kur I heq nga këmbët. Por çfarë të bësh, është fare e thjeshtë. Hidhi një bustin çaji për të larguar erën e këmbëve, ky është një sekret shumë I këndshëm dhe elegant, pasi të jenë tharë bustinat e çajit, vendosi brenda këpucëve për 24 orë. Kaq,